Nën të shenjat që shfaq trupi një muaj para goditjes në zemër, mos i neglizhoni, mund t'ju kushtojnë jetën. Në vendin tonë rreth 9.000 njerëz humbasin jetën çdo vit për shkak të sëmundjeve që lidhen me shëndetin e zemrës. Ataku në zemër është një nga sëmundjet më të përhapura të zemrës në vendin tonë. Sëmundjet kardiovaskulare janë shkaktarët kryesorë të shumë humbje të jetës në botë. Sëmundjet kardiovaskulare përfshijnë defektet e zemrës, aritmin, sëmundjet e arterjeve koronare. Shëndeti i zemrës përmirësohet nëse ushqeheni mirë. Konsumoni suplemente si omega-3 dhe hekuri si dhe kryeni aktivitete fizike. Para se të fillojmë, bëni një like videos dhe ju lutem klikoni subscribe, do të na ndihmonit shumë. Megjithatë, ju duhet t'i vini veshin trupit tuaj që është në gjendje t'jap edhe paralajmërimin e një ataku në zemër. Një atak në zemër ndodh kur gjaku i pasur me oksigjen që rrjedh në vena krejt papritur has në pengesa dhe mund të arrijë edhe në muskulin e zemrës. Si pasojë, kjo pjesë e zemrës nis edhe humb për shkak të mungesës së oksigjenit. E gjithë zemra mund të shuhet nëse nuk ushqehet me gjak. Nëse kundërveprimi është i ngadalt, atëherë zemra rresht së rrahuri dhe njeriu vdes. Por cilat janë shenjat e një ataku në zemër? Sipas Teptuel do të rendisim disa nga shenjat parësore të cilat nuk duhet të neglizhohen. Lodhja e tepërt është një prej shenjave të para të një ataku në zemër. Është më së normale të ndjeni të lodhur pas një dite stresuese, por nëse lodhja është kronike, atëherë duhet të shqetësoheni dhe të kryeni analizat. Nuk është natyrale të ndjeni të lodhur pasi keni fjetur mirë, keni ngrënë mirë dhe nuk keni bërë asgjë gjatë gjithë ditës. Çrregullimet e gjumit janë një tjetër tregues paralajmërues i ataku në zemër. Në këtë mënyrë, subkonscienca po ju tregon se ka diçka që nuk shkon me ju. Çrregullimet e gjumit mund të jenë pasojë të nevojës për të urinuar më shpesh, etje së madhe dhe nevojës për ujë. Konsultohuni me një mjek dhe sigurohuni që gjithçka është në rregull. Një tjetër shenjë paralajmëruese është mungesa e frymëmarrjes. Nëse zemra nuk furnizohet mjaftueshëm me oksigjen, atëherë do ju duhet sikur ju mungon ajri. Tretja e keqe është një shenjë paralajmëruese e një ataku në zemër. Nëse stomaku është gjithmonë i trazuar, atëherë diçka nuk po shkon me ju. Keni parasysh se tretja problematike mund të shkaktohet edhe nga ushqimet pikante dhe ushqimet e vështira. Nëse ndjeni dobësi në pjesën e krave dhe ankth në rritje, atëherë kjo mund të jetë treguesi një ataku në zemër për shkak të mungesës së oksigjenit. Kur kjo ndodh, zemrës i dërgohen sinjalet, të cilat nuk duhet të neglizhohen. Të gjitha nervat shpërndahen në krah dhe shkaktojnë ndjesinë e dhimbjes. Nëse ndjeni mpirje tek duart, atëherë është një atak në zemër që mund të shkaktojë këtë problem. Nëse kuptoni se keni këto simptoma, duhet të kryeni vizita tek mjeku në mënyrë të menjëhershme për të evituar kështu edhe problemin që mund t'ju kanoset. Sëmundjet e zemrës janë shkaku kryesor i humbjes së jetës në botën e zhvilluar, dhe infarkti është fatal në rreth 30% të rasteve, ndërsa humbja e jetës e papritur shpesh mund të ndodhë edhe të jetë edhe një shkak kryesor i dëmtimit të shëndetit tuaj. Një sulm në zemër shkakton dëmtime të muskujve të saj. Kjo pjesë e zemrës mund të bëhet e paqëndrueshme dhe të prodhojë aritmi kërcënuese për jetën, takikardia ventrikulare dhe fibrilimi i ventrikulit. Në këto arsye është e rëndësishme që të zbulohet në kohë shenja e një sulmi në zemër për të parandaluar atë dhe kështu të shpëtoni jetën tuaj. Shumica e njerëzve me sulm në zemër kishin simptoma deri në një muaj para incidentit, por shumica nuk i kushtonin vëmendje. Ndërsa burrat janë më të prirur për dhimbjet në gjoks, gratë më shpesh pësojnë në vështirësi në frymëmarrje. Burrat gjithashtu mund të pësojnë në probleme të ereksionit, si dhe përgjegjësi të ngushtimit të enëve të gjakut. Kushtojeni kujdes këtyre shenjave dhe bëni një konsult me mjekun tuaj. Lodhja pa arsye. Nëse arteriet ngushtohen, nëse zemra pranon më pak gjak, gjë që e bën atë të funksionojë shumë më vështirësi. Kjo është një arsye pse ndjeni të lodhur dhe të përgjumur gjatë gjithë kohës. Frymëmarrje të shkurtra. Nëse zemra merr më pak gjak, kjo do të thotë se mushkërit marrin më pak oksigjen se normalja. Nëse keni probleme me frymëmarrjen, duhet të vizitoheni sa më shpejt tek mjeku, pasi kjo mund të nënkuptojë se mund të afrohet koha e sulmit në zemër. Dobësia pa arsye.
Nëse ndjeni të dobësuar, një gjë e tillë rezulton në ngushtimin e arterieve, të cilat nuk lejojnë gjakun të qarkullojë normalisht. Muskujt me këtë rast nuk marrin të gjithë atë të cilën e kanë të nevojshme që të funksionojnë si duhet. Marramendje dhe djersitje e ftohtë. Qarkullimi i dobët është një fajtor për të gjithë, pasi qarkullimi i gjakut në tru është i kufizuar dhe kjo është shumë e dëmshme për jetën. Në situata të tilla ju hetoni marramendje të shpeshta dhe konfuzione. Nuk duhet të injorohen shenjat të tilla. Presioni që ndjeni në gjoks. Presioni i vazhdueshëm në gjoks, dhimbje dhe ndjenje jo të mira përcillen edhe me tensione të ngritura. Kjo do të jetë gjithashtu edhe më e shpesh deri në ditën e sulmit të zemër. Simptomat e gripit ose të ftohjes. Nëse ndjeni se kur keni simptomat e gripit ose të ftohjes nga askund, mund të bëhet fjala për paralajmërim të një sulmi të afërt në zemër. Shumica e njerëzve kanë mbjetuar sulmin në zemër dhe më vonë kanë thënë se disa ditë para kësaj kanë përjetuar simptoma të tilla si koditje dhe ethe. Nëse i ndjeni këto shenja në trupin tuaj, bëni një konsult me mjekun, pasi çdo gjë duhet të parandalohet edhe në mënyrën e duhur, gjithashtu edhe të evitohen komplikacionet të cilat mund t'ju kushtojnë jetën. Një sulm në zemër nuk çon gjithmonë në dhimbje kronike të gjoksit ose presion aq intensiv sa mund të shkaktojë që një person të rrëzohet në dysheme. Ndonjëherë mund të jetë edhe një sulm i heshtur në zemër. Sipas ekspertëve, disa njerëz përjetojnë një version shumë më pak dramatik të simptomave të një sulmi në zemër. Një sulm në zemër ndodh kur arteria që çojnë në gjakun në zemër bllokohen. Kjo çon në privimin e oksigjenit dhe lëndë ushqyese të muskujve të zemrës. Kur nuk ka simptoma të forta të tilla si dispepsi, muskujt do të ndrydhen ose do të tendosen. Lodhja e të tjera mund të njihen si një sulm i heshtur në zemër. Presioni, plotësi ose siklet. Dhimbja e kraharorit është një nga simptomat më të zakonshme të sulmit në zemër. Por çka nëse nuk ka dhimbje ose siklet në gjoks? Ndonjëherë mund të ndjeni presion, shtrydhje ose plotësim pranë zonës së gjoksit. Kjo nuk është e zakonshme për një sulm në zemër, por mund të jetë një shenjë e pazakontë të një sulmi të heshtur në zemër. Pjesë të tjera të trupit gjithashtu mund t'i japin shenjat. Një sulm në zemër nuk prek vetëm zemrën tuaj. Pjesë të tjera të trupit tuaj gjithashtu mund të preken nga sulmi në zemër dhe gjithashtu mund të shfaqen simptoma që mund t'ju ndihmojnë të kuptoni nëse keni një bllokim të arterjes të zemrës suaj ose jo. Disa prej jush mund të përjetojnë dhimbje ose siklete në këto pjesë të trupit siç janë në krah, në shpinë, në qafë, në nofull, në stomak e të tjera. Nauze dhe djers të ftohta. Nëse ndonjëherë vini re se djersiteni në mënyrë të pashpjegueshme dhe keni djers të ftohta, menjëherë pasi zgjoheni nga gjumi, mbani në mend se kjo nuk është normale. Zgjimi me djers të ftohta të përzjera ose të vjella të papritura mund të jetë disa nga shenjat e një sulmi të heshtur në zemër. Sidoqoftë, mund të ndjeni se këto janë gjithashtu shenja nëse vuani nga ftohja ose gripi, por mos prisni gjatë nëse i përjetoni këto shenja pa ftohje ose koll. Kontrollohuni menjëherë tek mjeku. Vështirësitë e frymëmarrjes dhe lodhjet ekstreme. Jo gjithmonë do të ndjeni një dhimbje kronike në zemër ose në shpinën tuaj, por gjithashtu një gjendje serioze e vështirë e frymëmarrjes mund të nënkuptojë që jeni duke pasur një sulm të heshtur në zemër. Nëse keni vështirësi edhe me detyrat normale të përditshme që nuk i keni pasur të vështira më parë, të tilla si rrugëtime të shkurtra, rregullimi i shtratit ose ecja nëpër shkallë, sigurohuni që të bëni një kontroll tek mjeku juaj, pasi kjo mund t'ju kushtojë shumë për shëndetin. Neglizhenca është një fajtor i madh, prandaj nëse ndjeni vështirësi, komplikacione dhe shenja të cilat i përmendëm më herët, paraqituni tek mjeku për të marrë një trajtim të specializuar, i cili do ju bëjë me dije nëse vuani ose jo nga këto shqetësime, të cilat lidhen gjithashtu edhe me shëndetin tuaj kardiovaskular. Mos i neglizhoni shenjat, po adresojeni ato sa më shpejt tek mjeku. Vëmendje. Ju bëjmë me dije se informacionet në këtë video kanë për qëllim që të plotësojnë, të mos zëvendësojnë në këshillat e mjekut tuaj ose të ofruesit të kujdesit tuaj shëndetësor, dhe nuk kanë për qëllim që të mbulojnë të gjitha përdorimet e mundshme, masat paraprake, ndërveprimet ose dhe efektet e tyre negative për shëndetin tuaj.
Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe miqtë e tu.